një potencën narcisistike në rrethin për skej dhe fillojmë më kriju problemet. Fillojmë problemet si rrashin personal, vetë me i hetu vështirësit, po aja që ma keqja, ne bëm me pas pozitat larta, sociale dhe vendimarse, fillojmë i hetu edhe shoqëria e tëra, këto pulsacione narcisistike nga individi. Okej, dhe në shoqërinë tonë thatë që ka mjaftueshëm, ka situatë shqetësuese. Por fat të keq narcisizmi sekundar, regresioni narcisistik, posaçërisht mbyllja në vete si përpjekje dhe si një nevojë për mi të kalu problemet aktuale dhe për mi plësu pritjet që i ka njeriu është në rritje e sipër. Dhe njeriu gjithnjë e ma pak po arrin me realizu vetën dhe në këtë mënyrë me funksionu brenda shoqërisë në interakcionin social, duke qenë jo vetëm robi vetës, po duke pas nevojë edhe për ndjenjat dhe diturinë dhe idetë e të tjerëve. Edhe dhuna në shoqërinë tonë është shumë e shprehur. Po. Madje së fundmi edhe për shkak se raportohet më shumë, është akoma më e dukshme ose më e ndjeshme. Një njeri dhunues është i lindur ashtu apo bëhet? Është pyetje që qarkullon edhe është shumë e lashtë edhe kjo. Sipas dhënave shkencore, ai njeri njëkohësisht është i lindur si i tillë dhe njëkohësisht bëhet. Pra është konstelacion i faktorëve gjenetik dhe epigenetik. Pra, ekziston mundësia që një njeri me pas potencial të agresivitetit dhe të kontrollit të dobët të agresivitetit. Me lindje. Por, jeton në një mjedes shumë stabil, shumë harmonik emocional. Të qetë. Të qetë, të rrëtu me prindër kujdesshëm. Dhe ato pulsacione agresive kur nuk dalin si përfaqë. Por, ekziston edhe ana e kundërt, kur je shumë i qetë dhe stabil, e na për fat keq nuk jemi të tillë si popull, sepse populli shqiptar në 2000 vjet të fundit ka përjetu trauma të shtresume në gjenet tona, përcjellja transgenerative e traumës së koncept shkencor dhe sot subjekti i hulumtimeve të shumta. Dhe si të tillë, na e kemi këtë shkallë të lartë të agresivitetit brenda si rezultat i përjetimeve traumatike. Ndërsa mjedisi ku jemi të jetu nuk është ideal, lën shumë për të dëshiruar, shumë shoqëri në shtetet e tjera, veçanërisht në Perëndim, janë shumë të organizuar në këtë aspekt. Depresionin social në individin e ulin dhe e amortizojnë, këtu të na i ekspozum situatave si në lotari, si atë ruletin, qysh të bjenën, kush për të bjenë hise, dhe në këtë mënyrë ato pulsacione agresive brenda nesh, ma le dalin. Shumë ma le dalin jashtë. Pra njëkohësisht e kemi potencialin, por njëkohësisht edhe jemi të provokuar shumë nga faktorët e jashtëm stresues. Faleminderit shumë për këto përgjigje, zoti Akani. Dua të kalojmë me një moment tjetër. Ne i kemi pyet qytetarët. Se çfarë pyetje kanë për ju, dhe i kemi përzgjedhur disa prej tyre. Ti ndjekim dhe ju përgjigjemi.